Përgjithsi do t'i mbledhim të mirat e agjërimit në shëndetin tonë, të cilat prapo e theksaj se shumë rrumpus ka mbohë rrumpime të ndryshme për ndikimit të ta. Njeri ju përbëhet të dy komponenta, komponenta shkretërore dhe ndukore. Nëse për dy komponenta e në harmoni një në të tjetër, atër sigurisht se edhe shëndetit do tjetë në nivel, dhe për tërë do tjetë i pranur. Në sistemi nervor të ndror, agjërimi është vëtetu se ndikon në virimin e mediatorve, që është eukepralina dhe endorfina, që të kanë vetëm të mirë në ngritin e disponimit të njeriu, në qëtësimin shkërtëror, dhe kë depresioni është vrejt në dikim i lehtu, i mirë, dhe kë shizofrenia, dhe kë Alzheimeri ka lehtu, ka nga dashtu procesit e Alzheimeri. Pastaj, ka ndikim inhibus, frenon ndikimin e simpatikusit, dhe ka që rritë dhe primin e parasimpatikusit, me qka ndikon në të rahonat e zemës, ku mrena ditës do vlohën për 13.400 rahonat në minutë. Po ashtu ka ndikim shumë të mirë të këmëllqia, unë atësaj do vlohën të këmë për 4-6 orë, që të kërë zorë që temi të retë, që progjohet që puna e temi të retës, dhe në dhe se ka ndikim të mjetë të sindroma irrituse e zorëve. Po ashtu, të sistemi urinar ka ndikim të mjetë në rritë të kërëtimit e natë vikëmët, që në ndimon edhe në stabilizimin e shumë të përgjohet. Ka ndikim të mjetë në zvogjimin e lipoproteinës me densitet të ullë, që në popullë është njërë si kolesteroli i keqë, letësën problemet reumatizmale, ka të mirat e agjërimit janë të shumëta, bërë një qëtësim përtronë.